Për të tretën ditë radhazi, rrugët e Fierit janë mbuluar nga tymi. Zjarri në fushën e grumbullimit të mbetjeve që prej së martës vazhdon me intensitet më të ulët. Tymi ka mbuluar të gjithë zonën e banuar duke krijuar një situatë shqetësuese jo vetëm për ata që jetojnë aty, por edhe për qytetarët që kalojnë me automjete në këtë zonë. Tymi toksik që prodhohet nga djegja e mbeturinave është rreziku më i madh që kanoset banorëve të Fierit, posaçërisht banesave fare pranë vatrave të zjarrit. Ndërkohë zjarret që vazhdojnë prej një jave në disa zona të bashkisë së Fierit kanë djegur më shumë se 70 hektar sipërfaqe. Drejtori i mbrojtjes nga zjarri, Zia Hyka, thotë se forcat zjarfikse po luftojnë prej ditësh në zonat e Gjorgozit, Qafaj Lalarit, Kraps dhe Kreshpan. Pastaj zjarri kanë vazhduar, ne kemi bërë të mundur, kemi mbrojtur nga afar banesat, jetë të njerëzve, pastaj kemi bërë leminimet e vatrave të zjarrit. Situata nga zjarret është shqetësuese edhe në Vlorë. Në fshatin Dukat, më pas edhe në fshatra si Panajas, Krofotin, Drithas e Novosel, ka pasur vatra zjarri ditët e fundit ku janë shkrumbuar 10 hektar. Unë mendoj që zjarret në Kullota dhe në Fidanishte ose në Pemtari edhe Ullishte, mendoj se janë të qëllimshme. Si pas drejtorit të zjarfikësve në Vlorë, në shumicën e rasteve, vatrat e flakve janë të qëllimshme, dërsa pavarësisht se është kërkuar ndim nga autoritetet qëndrore, ndërhyrja nga ajri nuk ka qenë e mundur për shkak të mungesës së mjeteve.